Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni, si po i përfiton 10 miliona euro shkëlqim Devolli, ashtu quajtur pronari i qendrës së automjeteve të Kosovës, i cili po përdoret si maskot në biznes për interesat të politikanëve. Pse Ministria e Infrastrukturës po lën monopolin në homologimin e automjeteve dhe a do të hetoj prokuroria mafien e lidhur me politikën dhe Devollin? Apo friksohet prokuroria që të hetoj politikanët që u bën në mënyrë të paligjshme multimilioner, nesër edhe shtojca e sportit, plus shtojca Planeti X. Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.